Ju përshëndesin të nderuar zonja dhe zotri nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Qyteti I Durrësit është zgjuar me një atmosferë të pazakont festive këtë 14 mars. Dita e verës kësaj here ka patur si alate dhe motin e mirë me diell, duke kontribuar kështu në një masivitet të rrallë të pjesëmarrjes së fëmijëve dhe të prindërve. Aktivitetet kulturore dhe artistike të zhvilluara në natyrë të hapur u ndërthurën bukur edhe me garat sportive. Mira Dursak, por edhe qytetarë të tjerë të ardhur nga çdo skaj I vendit, kanë vendosur të kalojnë në Durrës festën e ditës së verës. Edhe dielli dhe moti I ngrohtë kanë qenë aleatët e kësaj feste të lashtë me origjinë pagane. Feste e cila ka nisur të rrëzojë në periudhën pluraliste të Shqipërisë. Në Durrës u organizua edhe një paradë e madhe karnevalesh, ku shumë fëmijë kishin vendosur maskat e heronjëve të tyre të preferuar. Çfarë përfaqëson dita e verës për ju? Dita e verës përfaqëson maska, fëmijë, gjithçka përfaqëson. Çfarë përfaqëson? Çfarë përfaqëson për ty Elini dita e verës? Po ja më lëm të që vjen vera, ja çaj. Vjen në dita e parë që vjen vera. Ti çfarë maske ke vënë për shkakun sot që përfaqëson këtë ditë e karnavaleve? Mos ma jep. Okej, çfarë maske që ke ti? Ajo është princesha e akullit. E akullit është. E ti ke si qa... Qfar maske ke? Una ka... E gurit. Të rejnë maske, në ndosë rejnë maske? Pa vetë një maske, për të avi maske në ndosë. Dhe? Qfar maske? Maske e princesës të borës. E borës për akullit? E akullit. E të borës e... Po balukume, keni blerë? Keni blerë. Janë shumë mira, parë si se nuk jajmë, por si ditë tradicionale, keni blerë. Që vjen pramvera që li lullet, balukumet, këto janë tradite Elbasanëve, pavarësisht edhe ne I përdorim. Edhe pse nuk I hajmë, po në shtrujza tona janë. Po për juve, që farë përfaqëson dita verës? Edhe për mu, dita verës përfaqëson ditën, që të qelin lule, dita është e bukur, ko është me bukur. Po djali, e ka vënë maskën djali? Po, e ka vënë të. Është maska e Spider-Manit? Spider-Manit. Për qenë Spider-Manit? Po. Është heroj filmave të tu të preferuar? Po. Do të mbash edhe pas ditës verës këtë maska, po? Po. Qëfar maska është kjo? Vapor. Vapor? Për qenë dhelpra si kafës? Pa. Po ti shfar maske? Po jo tja? Me luan. Po shpreti kafës jo apo jo? Pa. Hirushes. Hirushes? Pa. E kujt ishte zgjedhja? E prindërve, gjyshes? E imja. Çfarë përfaqëson dita e verës për ju? Dita e verës gjithçka? Mbarësi? Dhe është një ditë e gëzueshme për gjithë popullin, sidomos për popullin e Durrësit që është popull me kulturë. Mos është traditë vetëm e Elbasanit apo edhe Durrësi ka përvetësuar mirë festën? Jo, jo, edhe Durrësi, domethënë e ka pasur me kohë këtë tradicion kohë të para, domethënë. Jo vetëm tash. Nip juaj ka vënë maskë? Maskën jo, nuk është se. Cili është heroi I preferuar? Zorro? Si? Kavalverore. Cirke e rotë preferuar të nëmë? Zorro, Spider-Manin... Tomi me Gjerri. Gëzuar ditën e verë. Gjatë gjithë ditës, jo vetëm shëtitoria bregdetare Taulantia, por edhe gjithë qyteti, përfshirë edhe zonën e plashit tradicional, kanë përjetuar një atmosferë festive, e cile ka zgjatur deri në orët e pas ditës. Vëmendjet e veçantë I kushtoi këtij aktiviteti edhe qendra kulturore e fëmijëve, e cila kishte ndërthurur bukur aktivitetet sportive me ato artistike. Atmosfera festive ka shoqëruar ditën e verës edhe në kryeqytet dhe padyshim edhe në qytetin tradicional të kësaj feste në Elbasan. Qindra qytetarë kanë lënë shtëpitë për të dalë dhe shijuar natyrën në këtë ditë veçantë pushimi. Elbasani ka mirëpritur vizitor nga të gjitha zonat e vendit, të cilët kanë vizituar edhe panajirin e ushqimeve tradicionale. Ndërkohë në Tiranë, kryeqytetasit kishin mbushur bulevardin Dëshmorët e Kombit për të shijuar aktivitetet e organizuara për këtë festë.
Edhe Tirana dhe Elbasani janë përfshirë sot nga atmosfera festive e ditës së verës. Në fakt, Elbasani kishte marrë taman pamjen e kryeqendrës së kësaj feste tradicionale shqiptare. Festimet e ditës së verës kanë nisur me karnavale të organizuara nga nxënësit e shkollave nëntëvjeçare. Ndërkohë, festimeve nuk u kanë munguar as lulet, simboli i kësaj feste, e cila paralajmëron largimin e dimrit, si edhe fëmijët, ata që më së shumti u gëzuan kësaj feste. Programi festiv në Elbasan ka vijuar edhe me koncertin e madh në sheshin Genshër. Njëkohësisht, si shenjë mikpritjes së vetë të mirënjohur, Elbasani kishte organizuar edhe panairin e ushqimeve tradicionale, panairi i cili u vizitua nga njerëzit që kishin dalë për fest. E ndërsa në kryeqytet, mijëra qytetarë kanë mbushur bulevardin Dëshmorët e Kombit për të shijuar aktivitetet e organizuara me rastin e ditës së verës. Përgjatë bulevardit të shumtë ishin aktivitetet e ndryshme artistike dhe sportive, për të kulmuar tek sheshi Nën Tereza dhe tek liçeni artificial, zona këto të cilat Bashkia e Tiranës i kishte kthyer në qendra festive me rastin e ditës së verës. Por cila është historia dhe domethënia e kësaj feste? Dita e verës është jo vetëm një fest mjaft e vjetër pagane, e cila i përket një populli të lasht, siç janë shqiptarët, por një herazi është edhe një krenari kombëtare. Kronika në vijim na njeh me origjinën, lashtësinë dhe originalitetin me cilën populli shqiptar ndër shekuj e ka festuar këtë ditë, duke ruajtur me fanatizëm mitet, gojdhëna, traditën dhe gatimet e saj. Dita e verës është një fest me origjinë të lashtë pagane. Festimi kryhet në nderim të natyrës së bukur shqiptare dhe bimësisë që merrjet në këtë datë. Tani më kjo fest është bërë edhe ditë kombëtare pushimi. Shenjë dalluese e këtij festimi është gatimi i ballokumeve. Ndonë se kjo ditë vazhdon të ruhet dhe festohet me madhështinë në qytetin e lashtë të Elbasanit, ajo është fest e të gjithë shqiptarëve. Më 13 mars, njerëzit marrin një tufë të vogël bari të njom, bashk me rënjët dhe dheun, që ta kenë në mëngjesin e datës 14 mars në shtëpi. Ky zakon i lashtë ruhet dhe festohet jo vetëm në Elbasan, por edhe në Dibër, Strug, Presp dhe në shumë zona të Ballkanit ku jetojnë shqiptarët. Dita e verës ishte dita e fillimit të vitit sipas kalendarit shumë të lashtë të shqiptarëve, pra një ditë që kremtohej shumë shekuj para se të linte krishterimi. Ajo kremtohej më 1 mars të kalendarit julian, ditën e parë të vitit të ri sipas kalendarit gregorian, 14 mars. Ajo ishte një fest mbar shqiptare që kremtohej si në veri ashtu edhe në jug, por me nuanca të ndryshme sipas krahinave. Ballokumja është ëmbëlsira karakteristike vetëm në Elbasan. Ka qenë dhe është sinonimi i ditës së verës. Ka një formulë të veçantë gatimi, e njohur vetëm në këtë qytet. Dita e verës nuk ka kuptim pa lulet dhe këngët. Zanafillën, dita e verës, e ka në faltoren zana e qermenikës e ndërtuar në rrethinat e qytetit e Elbasanit, e cila ishte perëndeshe e gjuetis, pyjeve dhe të gjithë natyrës. Si pas gojëdhënës, kjo zanë dilte nga faltoria e saj ditën e 14 marsit. E trashguar brez pas brezi, kjo fest populore është një ditë e cila sot identifikon edhe vetë qytetin e Elbasanit, i njohur në Shqipëri për traditat e veçanta kulturore. Më shumë se një shekull më parë, kur Shqipëria ishte ende në nësundimin Osman, Konica shkruante se dita e verës është një ditë në të cilën strugjyshërit tanë, kur s'kishin lindur edhe krishterimi, kremtonin bashkë me romakët dhe grekët e vjetër, perëndit e luleve, të shelgjeve e të tjerë. I pranishëm në qytetin Elbasanit për t'i uruar gjithë shqiptarëve festën e ditës së verës, ishte dhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Le të jetë kjo një ditë shpresës për ndryshim pozitiv në jetën e çdo shqiptari, ka thënë Basha. Së bashku me urimin e tij, kreu i opozitës shtoi se së shpejti qytetarët do të kenë edhe një ofertë të re për të dalë nga kriza ku gjenden aktualisht. Nga Elbasani dua t'i drejtoj të gjithë shqiptarëve urimet e mia më të përzemërta. Për ditën e verës, për ditën e luleve, ditën e rilindjes së shpresës. Shqiptarët kanë nevojë më shumë se kur për shpresë. Kanë nevojë më shumë se kur për besim. Kanë nevojë më shumë se kur për një të ardhme, për veten e tyre dhe për fëmijët e tyre, për një rrugdalje nga situata e rëndë në cilën gjendet vendi. Kam prekur zhgënjimin, dëshpërimin, shqetësimin për situatën thellësisht të rëndë ekonomike, sociale, të sigurisë të gjithanshme. Unë uroj me gjithë zemër
që bashk me lulet e verës, shqiptarët të kenë edhe ofertën e re, shpresën për të ndalur nga rruga që çon drejt Humnerës. Shoqata e detarve Adrion ka theksuar se do të vijojë aktivitetin e vet në mbrojtje të interesave të detarve dhe gjithë sektorit ekonomik që lidhet me detin. Në takimin e zhvilluar në Durrës, detar nga gjithë vendi janë mbledhur për të diskutuar problemet me të cilat ata përballen dhe sfidat e së ardhmes për këtë profesion të vështirë që shpesh është lënë në harres. Në salën Pjetër Dungu të shkollës e mesme artistike Jan Kukuzeli në Durrës u zhvillua mbledhja e asamblesë së shoqatës kombëtare detare Adrion. Në takim morën pjesë detar veteran nga Durrësi dhe rrethet e tjera të vendit, ndërkohë që i ftuar ishte edhe kapiteni i përgjithshëm i porteve Hysni Aruçi. Kryetari i shoqatës Dashamir Janina bëri një ekspoze të shkurtër të veprimtarisë 14 vjeçare të saj, duke veçuar disa prej aktiviteteve kryesore të kësaj shoqate, siç ishte edhe hapja e ekspozitës 100 vjet detari shqiptare, e cila u përrua me sukses në galerinë Nikolet Vasia e në Muzeun Historik Kombëtar në Tiranë. Për televizionin Adrianet, Dashamir Janina u shpreh se ka ardhur koha për të zgjedhur në krye të shoqatës njerëz të rinj me eksperiencë në detari. Qëllimi është ky dhe vetëm ky. Në qoftë se në vitin 2001 deri në sot, me ato perspektivat që ju i dëgjuat se ishit në sallë për krijimin dhe vazhdimsinë e shoqatës, neve kryesia e vjetër e shoqatës mendojmë se ka ardhur koha, bile ka kaluar koha, që në shoqata dhe kryesia e saj duhet të përbëjë në vetvete të gjitha grupet e interesit në mënyrë që janë të lidhura me detarin në përgjithësi, po patjetër esenca dhe brumi do të mbetet detarët, kupton, në mënyrë që të çojnë mendimet e kohës për detarin përpara. Në takim, fjallën e morën edhe detarë me përvojë, të cilët pasi vlerësuan punën e drejtuesve të shoqatës, thanë se ka ardhur koha që kërkesat e detarëve të merren më shumë në konsiderat. Me propozim të anëtarëve të pranishëm në këtë takim, më pas me votim të fshehtë u zgjodh kryesia e re e shoqatës Adrion. Ndërkohë, për kryetarin e ri të shoqatës u propozuan disa emra detarësh të njohur, por pas votimit të kryer për këtë pozicion, në krye të saj u zgjodh Leg Gjermeni, një ish detar dhe jurist. Lagja e Stanit në Durrës, e cila është një ndër lagjet më të vjetra dhe tradicionale të qytetit, është njëkohësisht edhe shembulli më tipik i indiferencës së pushtetit vendor ndaj qytetarëve taksapagues. Por jo vetëm taksat që paguajnë qytetarët, por mbi të gjitha, edhe historia e spikatur e qytetarisë së kësaj zone duhet të ishin ndër faktorët kryesorë të cilët duhet ta vendosin këtë zonë në planin e investimeve më të afërta. Përse quhet Lagja Stan, e shpjegon mirë ky banor autokton i kësaj lagjeje shekullore të Durrësit. Këtu, dikur për para, nuk përflas për kohën e modernizmit, po akoma edhe kohën gjatë luftës, kuptoj, çdo shtëpi këtu ku mbajtë një gajder. Edhe kështu quhet Lagja Stan. Pyetjes se përse prej 4 mandatesh e majta që qeverisë bashkinë e Durrësit e kalon krejtësisht në harres Lagjen Stan, ky banor i moshuar nuk e di se çfarë përgjigje të jap. Për çfarë është këtë gjendje të shi... Ku e di, unë kupto, çdo pushtet lokal, kupto, që vjen këtu, rrafin gjoksin, kupto, në së cili thot, dhe da bëj unë. Në fakt, kjo rrugë këtu, është tu që në kohën e Arqilegores, ndërsa, pjesa tjetër të matan, që shko dhe i këtë vila, kupto, aje ka qënë 68-ën, nuk ka vu dorë të. Më nështë dhe, a e ka qenë më shtru më kalderam, këta, ja një institucion qeveritar, në më thënë, jo centralit vetën, ujqilësin vetën, më nështë dhe, gërmo e nuk e mëllëshin. Lagja shekullore e Durrësit është lënë në harres totale. Në disa pjesë të rrugës e lagjës Stan, kanë dalë në sipërfaqe kaldrëmet e dikurshme. Banorët shprehen të indignuar ndaj mënyrës se si zemra e qytetit të Durrësit është lënë krejtësisht jashtë hartës e investimeve. Është një rrugë shumë e keqe, sidomos për pleqtë për plakat, nuk mund të kalojnë. Trit janë tri, edhe mund të hecin, edhe janë më të fortë, po për plakat e për pleqtë është shumë keqe, nuk mund të kalojnë. Është rrugë tradicionale Durrësit vjetër? Po, është rrugë
tradicional e rrugë Durrësit, domethënë rruga më e vjetra e Durrësit. Dhe kjo kanë hek dorë të shtit, shteti isha vet punë të veta, inshallah vet dorë i gatisin, i rregullojnë se rruga gjithçka. Ina me smunje, ina me do të vjerë urgjenca nga spitali, ku të vijë, ku të shkoj, se kam pravu se kemi nejtë këtu ja 2-3 javë, e mos mu burë, jo smuna vetë, e sa që këshu, sa, aj, doktori, sa, vallaj, sa, së kaloka, ishte në shije dite, ishte koha keqe, e këshu që Zoti në një modë gjithve. Kjo është ka të ndisë në këtë gjëndje, se ne kemi ngrejtë shumë erzanin, dhe asë një nuk kanë ndërhy. Hypi partiz, briti parti, po i soj. Asë kanë ardhë me pa, jo ma që të në premtojnë. Si pas jush, përse Lagja Stan është harruar dhe ka denigruar në këtë situatë? Nuk e di, ku është arsyeja. Këtu e ndursa këtë më të vjetër. Kjo është Lagja shumë e vjetër, gjunaf që është ka të ndisë këtë rrugë. Kanë regulu rrugët në Knet, nërsa këtu të neve, sigur jemi të arsyeja. Këtu asë urgjensa nuk vjen dot, asë një zarfikse nuk vjen dot, me pleq jena bota shi, thujmë kamot e thujmë, nuk di që të them. Nuk e di, u mendoj që kjo rrugë duhet të filloj e të maroj për gjithë, jo për copa, dhe dhe vritën jetë dhe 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 bëhën të shirë. Ashtë kjo Lagja më e vjetër e Durrësit, Kjo është, kjo një dhe e pusit apo nështë, asë ka qa kohën njeri për këtë rrugë. Këtu banojnë qindra familje, pjesa dërmuese e të cilve janë mbiemra shekullor Durrësakësh. Me shpresën se politika e qytetit do të hedhë vështrimin tek stanorët, ata ecin çdo ditë në rrugën që kalon përmes vështirësive të panumërta. Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Në qytetin e Lezhës, për shkak edhe të afrimit të fushatës elektorale të zgjedhjeve vendore, ka nisur konkretizimi disa investimeve njëherësh, por kjo ka sjell probleme për qytetarët atje. Punimet në disa rrugë bashkë me ndërtimin e ujësjellësit të ri kanë shkaktuar bllokimin e qarkullimit në një pjesë të qytetit. Kjo ka bërë që banorët e Lezhës të përballen me probleme të shumta sa i përket lëvizjes dhe parkimit të automjeteve të tyre. Punimet që ka nisur për ujësjellësin e ri në Lezhë, paralelisht me ato për rregullimin e infrastrukturës së qytetit të Lezhës, kanë sjell jo pak vështërsinë lëvizjen e qytetarëve dhe të automjeteve. Bashkia ka lajmëruar për bllokimin e disa rrugëve për shkak të punimeve, për një kohë të papërcaktuar dhe që do të zgjasë në varësi të punimeve. Drejtuesit e automjeteve janë të detyruar që të kalojnë nëpërmjet rrugëve dytësore për të dalë apo për të futur në qytet, shpesh duke shkaktuar edhe kaos në qarkullim. Qytetarët nga ana tjetër kanë hasur në vështirësi për të lëvizur për të shkuar në destinacionet e tyre për shkak të këtyre punimeve, por që duket sikur i kanë mirë kuptuar këto pengesa me shpresën e një infrastrukture më të mirë që do të vihet në shërbim të tyre. Megjithatë, ka edhe nga ata që shprehen se po kryen investime të panevojshme dhe se këto para duhet të investoheshin për punësimin e qytetarëve dhe për rritjen e mirëqenies, e cila sipas tyre është mjaft e ulët. Bashkia e Sarandës përmes projekteve të financuara nga Fondi i Zhvillimit të Rajoneve do të përfitojë rikonstruksionin e plotë të dy rrugëve, rrugë to që janë të rëndësishme edhe për mbarvajtjen e qarkullimit gjatë sezonit turistik. Sipas kryebashkiakut të Sarandës, për fillimin e punimeve pritet vetëm përfundimi i procedurave të prokurimit dhe të dyja rrugët do të jenë gati para muajve të nxehtë të verës. Në qendër të vëmendjes së Bashkisë së Qytetit të Sarandës mbetet infrastruktura, kjo pasi kërkohet lehtësimi lëvizjes në qytet, të cilat në sezonin turistik janë të mbingarkuara, rrugët kryesore krijojnë deri edhe rradh të gjata të makinave dhe si pasojë vështirësi edhe për kalimtarët në këto rrugë. Për këtë së fundi, nga 18 projekte të paraqitura nga kjo bashki, dy prej tyre kanë gjetur miratimin nga Fondi i Zhvillimit. Rruga e 5 në qytet me një shumë prej 348 milion lekë të reja, dhe ajo e fermerëve me shumën prej 52 milion lekë të reja. Por më konkretisht, ne intervistuam kryetarin e bashkisë së Sarandës, zotin Stefan Çipa. Nga Fondi i Zhvillimit të Rajoneve, unë kam informuar dhe tjetër nga bashkia, është aplikuar me 18 projekte dhe nga këto disa projekte janë miratuar, dhe projekte kryesore që është miratuar
është loti 2 dhe I 3 I rrugës nr. 5 me një vlerë për 328 milion lek të reja. Është në procedur tani për të shpallur prokurimin e saj dhe për të përfunduar. Njëkohësisht edhe rruga e fermerve në Metoq me një vlerë për 52 milion lek të reja. Unë e kjo e një ndërmjetësive kryesore sepse është një nije kryesore që do ketë shumë impact në qytetin e Saranë sepse në radhë parë do lehtësoj trafikun e mjeteve, sidomos gjatë sezonit turistik që është shumë I rënduar në zonën qendrore të qytetit. E dyta do heqim stacionet e autobusave që kemi të shpandarën për qytet duke I përqendruar në një vend dhe duke patur një dalje andej dhe e tretë do lehtësojmë ndjeshëm trafikun te rruga aktuale që fillon që nga rruga e parë e ngjitesh deri te rruga e 5 për kalon midis shkollave duke hulur në maksimum rrezikun. Lëvrimi fondeve për këto projekte lehtëson së tepërmi jo vetëm lëvizjet e mjeteve dhe këmbësorëve, por edhe krijon edhe një imazh mjaft pozitiv për qytetin jugor. Në qytetin e Burrelit arrestimi një personi me komsi shqiptare dhe shtetësi britanike si akuzuar për lidhje me grupet militante islamike në Siri rezultoi të ishte vetëm një flusk sapuni. Gjykata e shkallës së parë në Mat e ka lënë ato të lirë pavarësisht se atij pas akuzës së parë për përfshirje në organizata terroriste I u ngritën edhe akuzat për vjedhje të energjisë elektrike. Shtetasia Zbikur Tagja nga Komuna Suqe rrethit Mat sot I është lënë I lirë ndonse ishte paditur në organin akuzës për vjedhje energjie, armbajtje paleje, dhunë në familje dhe mbi të gjitha, mbi të rëndon të akuzë e rekrutimit apo pjesëmarrjes në grupe xhihadiste që luftojnë aktualisht në Siri. I akuzuar rreth një muaj më parë kur Tagja tregon se asnjëra nga akuzat e ngritura ndaj tij nuk qëndronin dhe se kjo ka bërë që ai sot të jetë I lirë. Si pas Kurtagjës, organi akuzës ka rënditur edhe akuza për të cilat ai asje kishte informacion. Në një intervjisë dhe dhënë për mikrofonin ton, Kurtagja tha se ai është thjesht një shtetas shqiptar dhe një non shtetas anglez dhe se asnjë nga akuzat e ngritura nuk është e vërtet. Po, pash Allahun, nuk kam pas asnjë lloj dijenie për pyetjen që mbani ju, por akuzat që më kanë bërë mu, kanë qenë 4 lloj akuzash që elhamdulillah asnjë nga ato nuk ekziston nga unë. Se momenti që erdhën më rastun atë monore njëtë natës në shtëpi, unë isha me dy fëmijë të mi minorend aty dhe me ish bakshorën time. Edhe fatkeqësisht nuk më tretun mirë, por pyetjet që më bëshin ato mu, nuk ekzistojnë asnjë nga unë. Edhe më thoshin për shembull që rekrutimi gjeten ata armbajtje, palej, të nesmen, jo atë ditë që më kanë arrestu mu, fishek, dhe dinamit që I ke pas baba që është në kone partijës punës, kur ka pas qënë baba të punu unë minjerë në galeri, edhe më thoshin mu ku janë këto, ku janë ato, u thashë, o zotëni, unë kom pas asnjë lëdini, unë thashë, vjenë Shqipëri, thashë për mikë, vinë, unë thashë, jam thjeshtë qytetar anglisë, kom martë tu, I thashë, për mikë, nuk di asnjë gjë, pyetni babën, I thashë, pyetni bakshorin, I thashë, ato banojnë këtu. Si pas Azbi Kurtagjës, fakti që ai është praktikues I fesë islame nuk do të thotë që ka lidhje me grupimet ekstremiste. Do të kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni I rajonit të Puljas në Itali. Teatri Petru Zeli në Bari ka qelur sezonin operistik me premierën e operas Madame Butterfly, një nga veprat më të njohura të kompozitorit Giacomo Puccini. Publiku priti me duar trokitje interpretimin e trupës e cila kishte përfshirë edhe një numër artistësh nga Bari. Sezoni artistik I këtij viti në Teatrin Petru Zeli është ndërtuar mes të tjerash edhe me qëllimin e përthithjes së sa më shumë vizitorëve të dashës në qytetin e Barit. Teatri Petruceli I Barit në Itali ka mirëpritur operan Madame Butterfly, një nga operat më të njohura të kompozitorit italian Giacomo Puccini. Në fakt, Madame Butterfly është një ndër operat më të njohura në botë e më të dashurat për publikun. Por, në skenën e teatrit Petruceli, ajo e erdhi me një kast të ri, ndonse ata I qëndruan besnik traditës e kësaj opere, duke mos rënë pre e tendencave moderniste.
Në rolin e Madame Butterfly, por që në të vërtet mban emrin Chocho San, u alternuan sopranoja greke Alexia Vulgaridu dhe ajo japoneze Yasuko Sato. Regjizori Fabio Cereza ju përmbajt versionit fillestar me tre akte, versionit cili u ripunua nga vetë Puccini. Për herë të parë, në formën që ne e njohim, opera u vu në skenë në Brescia në vitin 1904, ku pati sukses të jashtëzakonshëm, sukses I cili u përsërit e vijon të përsëritet në skenat e mbar botës. Opera pati edhe një pjesë të rëndësishme nga bari, pasi orkestra dhe kori ishin të vetë teatrit Petruceli e dirigenti Giuseppe Fenci rikthehet në origjinën e tij në Puglia me këtë vepër të dashur për të gjithë publikun barez. Premiera e kësaj opere në bari hapi edhe sezonin operistik në teatrin Petruceli, një sezon I cili do të përfshijë edhe vepra të tjera të njohura, duke e kthyer këtë zhanër artistik në një element për tërheqjen e vizitorëve. Ukraina do të furnizohet me armë edhe nga 11 shtetet të ndryshme të Bashkimit Evropian. Kievi ka nënshkruar kontrata për importin e armëve madje edhe të atyre vdekjeprurse. Ky zhvillim I ri në vendin e përfshirë nga konflikti I brendshëm me rebelët separatist pro-rus është bërë publik nga vetë presidenti Ukrainas, Petro Poroshenko. Deri më tani shtetet e bashkuara kanë qenë I vetmi vend që ka furnizuar Ukrainën me armë, pjesa dërmuese të cilave me natyrë jo vdekjeprurse. Qeveria Ukrainës së fundmi ka nënshkruar kontratën për importin e armëve edhe të atyre vdekjeprurse me 11 vende të Bashkimit Evropian. Ky lajm është bërë I ditur mbrëmjen e së premtes nga vetë presidenti Petro Poroshenko në një intervistë televizive. Ai nuk ka përmendur emrat e këtyre shteteve dhe as nuk ka saktësuar se me cilët prej tyre është rënë dakord për furnizimin me armë vdekjeprurse. Ndërkaq, deri më tani mundësitë për furnizimin me armatime për ushtrinë ukrainase kanë qenë nga Shtetet e Bashkuara, por ky plan ka hasur në një ngërç për shkak të përplasjeve mes demokratëve dhe republikanëve. Ata kërkojnë me ngulm që ndihmat ushtarake të dërgohen sa më parë, por nga të parët ka hezitim për shkak se këto ndihma mund të rëndojnë konfliktin ruso-ukrainas. Në fund të muajit shkurt, zyrtari më I lartë I zbulimit amerikan tha përpara Kongresit se furnizimi I Ukrainës me armë mund të provokojë Vladimir Putinin e përpasoj të sjellë një reagim akoma më të dhunshëm të presidentit rus. Ky veprim mund të rrëzojë edhe deklaratat e dyshimta që mbulojnë pozicionin e rusëve dhe pretendimet e tyre se nuk janë të përfshirë në krizën e Ukrainës. Rusia mund të përgjigjet prej separatistëve, tha James Clapper, drejtori I zbulimit kombëtar. Gjithashtu ai shtoi se gjetja një zgjidhje të qëndrueshme për ngërçin Ukrainas, e cila do të lejonte Kievin të integrohej me Perëndimin, nuk ka për të qenë as pak e lehtë. Dhjetra të vdekur dhe të plagosur janë regjistruar në jug të oqeanit paqësor si pasojë një cikloni të fuqishëm. Cikloni Pam është përplasur në arkipelagun e paqësorit të jugut në Vanuatu, duke lënë pas një shkatrim dhe dhjetra jetë të humbura. Sipas burimeve të cituara nga mediat ndërkombëtare, shtëpit në kryeqytetin Port Vila janë dëmtuar dhe banorët kanë marrë rrugët në kërkim të ndihmës. Dhjetra persona janë konfirmuar të vdekur dhe shumë të tjerë ende në përrrugë duke kërkuar ndihmë pasi cikloni Pam ka shkatruar totalisht sipërfaqe të mëdha të shtëpive të tyre. Në arkipelagun e ishujve Vanuatu në Oqeanin Paqësor, në lindje të Australisë dhe në kryeqytetin Port Vila mbetën plotësisht të shkatëruara nga era që arriti në shpejtësinë deri në 340 km në orë. Zëdhënësja e UNICEF-it Elise Clements e përshkroi ciklonin si 30 minuta terrori. E ndërsa presidenti I vendit Baldwin Lonsdale, I cili ndodhej në Japoni, bëri apel për mbështetje ndërkombëtare. Edhe pse mira vete kaluan mbrëmje në strehat e emergjencave pasi ishin paralajmëruar për ciklonin, shumë të tjerë detyruan që ta përballonin atë në shtëpitë e tyre. Vanuatu është një shtet I vogël ishullor në paqësor me 267.000 banor. Cikloni Pam, I cilësuar si kategorisë të tretë, ka shkaktuar deri më tani shumë dëme edhe në ishujt ngjitur, si Kiribati dhe Solomon. Edhe Tuvalu, një tjetër shtet ishullor në verlindje të Vanuatu, ka shpallur gjithashtu gjendjen e emergjencës pasi vendi u përfshi nga përmbytjet. Cikloni Pam është më I rëndi që ka goditur ishullin e paqësorit që prej vitit 1987 dhe ekspertët e krahasuan me tajfunin Haiyan, që goditi Filipinet në vitin 2013 duke shkaktuar 6.000 viktima. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës.
Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 0522 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.